Të dashur miq, ne jemi rikthyer këtu në studio me një të ftuar special i cili na vjen nga Prishtina, nga Kosova, zoti Lutfi Bilali. Faleminderit shumë që jeni me ne, diplomat, ekspert i gjeopolitikës. Faleminderit që u thuat për të ardhur posaçërisht për emisionin tonë këtu në A2 CNN. Është kënaqësi. Faleminderit zona Dimi. Gjithashtu edhe një studiues akademik, shkrimtar i cili ka botuar një sër librash kryesisht me temën e gjeopolitikës, i keni kushtuar jetën tuaj sidomos situatës në Ukrainë dhe në lindjen e mesme. Ne këtu kemi vetëm disa nga botimet tuaja, nga historia e Ukrainës dhe Krimes, Ukraina përplasja perëndim Rusia, po roli i diplomacisë botërore në konfliktin Rusi-Ukrainë, dhe për sa i përket lindjes së mesme më pëlqen shumë edhe kopertina ku shohim Yasser Arafat, Bill Clinton, dhe nuk e njoh personazhin tjetër, nuk e shoh këtu larg. Shimon Peres. Shimon Peres, po pra sepse e kam pak pjertas librin Konflikti izraelito-palestinez dhe shanset për paqen në lindjen e afërt. Pra shohim aty Izraelin dhe lindjen e mesme që shtrëngojnë duart në monitorimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por gjithsesi është Izraeli me Palestinën që po shtrëngojnë duart. Në monitorimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës është shtrëngim duarsh i cili tashmë mungon. Thëmë drejtën, botës i nevojitet në leadership i fort. Kem kalu në një fazë që botën do thotë sot, më të thëmë, influencen në ndikimin e geopolitikës e kanë tri fuqi. Dhe më është një realitet i ri, po filloj nga Trumpi që ende është, do thotë, timonier i gjithë proceseve dhe mund të thëmë të gjithë atyre dinamikat që zhvillohen sot në botë. Pastaj është Xi Jinping, presidenti kinez, edhe pse për ne nuk është i dashur Putini, po realiteti flet që është një fuqi e cila është, mund të thëmë, po shifet ashtë edhe me planin 28 pikësh, që realisht ka ndikuar fuqia ruse dhe kapacitetet saj ushtarake që të krijohet një situatë e cila nuk është, mund të thëmë, jo vetëm e këndshme, por shumë e padrejt me atë që ka është afruar, por sidoqoftë mendojmë dhe lutemi që paqja të arrijë sa më shpejt. Mendoj që në lindjen e mesme kemi atë afërt, se konceptet do të dallojnë mes lindja afërt dhe lindja mesme, në kupton një shtirje më të gjatë gjeografike. Kryesisht në pjesën ku sot është emri historik i Palestinës, Izraelitët e quajnë Eretz Izraeli apo toka e Izraelit, dhe sa Palestina ka kuptimin e një emri që realisht dhe një toponomie që e ka një histori jashtëzakonisht e gjatë, dhe mund të them të dy popujt bile mendoj që ndonjëherë është pa kuptim lufta mes tyre, sepse të gjithë nga aspekti religioz, nëse nismi nga Abrahami ose muslimanët që quajmë Ibrahimi, atëherë realisht kemi bëjmë me një koncept dhe me një popull që lind nga një baba me dy nana. Dhe kjo nëna, ose në Shqipëri ne kosovarët e thëmë nana, po pa këtë zanor pa janë. Por sidoqoftë mendoj që koncept shumë i vështirë apo jo për të kuptuar. Semi i tyre është shumë i afërt, realisht. E kam fjalën për banorët apo kananet e Izraelit, të cilët realisht me arabët e kanë një afërsi, mund të them, që nga Abrahami deri në ditët e sotme. Por interesat dhe strategjia, mund të them, apo po i dalë skenë të Theodor Herzelit, pikpamja ti për lëvizjen sioniste, dhe pastaj gjithë ato procese që kanë kalu. Besoj që ne keni pas temat të ndryshme dhe por historikisht mendoj deri te formimi i shtetit të Izraelit me 14 maj 1948, janë vendosur disa kontura dhe disa, mund të them, procese me të cilat, sidomos nga lufta e parë arabo-izraelite 48-49, apo arabës që quajnë Nakaben apo katastrofën, dhe deri në luftimet e fundit të sotshme që janë në Gaza. Historia është ajo e cila vazhdimisht na sjell veten, rikthen veten në tryezën e bisedimeve, si thua, apo në skenën e asaj që luhet, sot. Sepse asgjë nuk mund të kuptohet se çfarë ndodh sot nëse nuk e kthejmë kokën pas të lidhim gjithçka me historinë. Por mbas ai që është momenti tani më rëndësishëm është Donald Trump, i cili është i investuar në fuqishëm në skenën ndërkombëtare në zgjidhjen e këtyre konflikteve. Si atë të lindjes së mesme, si të Ukrainës mes Rusisë. Unë të doja të dija se si e gjen veten Kosova në raport pikërisht me këto shtete, në raport me qëndrimin që këto shtete kanë mbajtur për Kosovën, dhe se si mund të krahasojmë të vendosim paralele. Po, sigurisht dua që në fillim të them, nëse ka qenë një plan atje 20 pikësh për Gazën, sot e kemi
Planin tjetër i cili mbram ka deportuar dhe është nxjerr nga disa mediume, 28 pikëshi, për Ukrainën. Mendoj që supervizori i të gjitha këtyre është Donald Trump. Dhe do jetë, mund të thëmë, një farë menaxheri i tërë këtij procesi, por vështirësi do ketë. Në pyetjen e juaj të jem konkret, çdo krizë e sotshme në arenën ndërkombëtare ka impakt edhe tek ne, në regionin tonë, por konkretisht edhe për Kosovën, për shtetin tonë. Mendoj që raportet në lindje të afërt me njohjen e Sirisë kanë filluar disa procese, mund të them që në botën arabe të ketë lëvizje, sepse do thotë një aspekt zinxhiror mund të rrjedh, pastaj mund të pritet që edhe Libani ta njohë Kosovën. Ndoshta do kemi fatin që shumë shpejt mund ndodhë kjo. Po është një angazhim i vetë diplomacisë Kosovës të punojnë në këtë drejtim, kuptohet me miq. Nga se zëri Kosovës në arenën ndërkombëtare mund të jetë më i vëvek, jo për arsye pse nuk është shtet që nuk respektohet, por mendoj që është një shtet i vogël dhe mund të them krejt kapacitetet apo vrulli i problematikave të sotshme në botë humbin në pesë shtetet e vogla. Apo mund të them gjithë atë investim për të fituar njohje. Do thotë me Izraelin Kosova ka, do thotë që nga 2022 do thotë ka qenë ai momentumi kur 2021 kur ka qenë ai momentumi marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë, një marrëveshje ekonomike në zyrën para se ta përfundoj mandatin apo nuk arriti ta marrë mandatin e dytë Trump, në administratën e cila mendoj që Trumpi ka arritur në prezencën e vet ish-kryeministrin e Kosovës në atë kohë, ta ftoi në telefon të flet me Netanyahu dhe njoja do thotë u bë faktike. Mendoj që shtetet tjera, Kosova ka nevojë, nuk mund të jetë ajo që ndan anë apo mund të marrë anë, them drejtën, sepse nuk e kemi atë peshë. Po ashtu edhe Shqipëria, por mendoj që njohjet kanë qenë të rëndësishme për Kosovën. Problemet e tilla mund të kenë në aspektin e krizave të ndryshme që mund të jenë të aspektit ekonomik, pastaj kriza me emigrant, me refugjat, që do thotë linja mes me Afrika e Veriut, vendet arabofolse, do thotë që nga Maroku e deri në pjesën që do thotë është hyn Siria, Libani për shkak të konfliktit, Palestina, Izraeli, do thotë ka qenë momentum që kjo do ndikonte, pastaj sepse jemi në territor që është hyrja e Evropës. Do thotë jemi pjesa e parë goditme ose Ballkani realisht një lloj Ballkani shtëpisë e Evropës. Dhe këto kanë qenë mund të them momentume që ndikojnë tek ne, mirë po s'do harruar se çdo problem në Kosovë, në botë që do kemi në të ardhmen mund të hup interesimin. Dhe pastaj balancat ose ardhja në fuqi e një shteti apo një superfuqie siç parashihet të jetë Kina, po ashtu edhe Rusia, do thotë për ne është